Jemi rikthyer në këtë pjesë të radhës në program, do të flasim për diçka që na ka shqetësuar dhe vazhdon ta bëj për rreth 2 vite, se ti e di që unë kam humbur numrin tani. Por COVID-19 na e ndryshoi jetën në mënyrë rrënjësore edhe na ndryshoi gjithçka. Shtoi kësaj edhe të gjithë situatën emocionale të rënduar që përjetoi e gjithë bota. Në këtë rast do donim që të fokusoheshim pak të mëngjes në raport me COVID-19-ën, por në një pikpamje tjetër, nga pikpamja bioinxhinierike, nga pikpamja biomjekësore. Si është ky virus, edhe sigurisht do ta shpjegojmë me fjalë të thjeshta, se nuk do jemi aq teknik edhe që të mos asnjë nuk e kuptojmë aq mirë. Që kuptohemi, kështu që kemi një inxhinier biomjekësor për të na e bërë këtë situatë më të thjeshtë, është Ermand Mertenika, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, ju faleminderit aktualisht për ftesën. Është një kënaqësi shumë e madhe që të jem pranë jush në Radio Televizionin Shqiptar. Faleminderit që erdhe. Do përpiqemi të jemi të thjesht, sepse dim që ka terma specifike dhe profesional në të gjithën këtë, po cila është përmbajtja e elementit viral të COVID-19 nga kjo pikpamje dhe si na infekton COVID-i? Atëherë, duke patur parasysh aktualisht që në fillim të vitit 2020 u shfaq një element viral i cili aktualisht globalisht nuk di se çfarë ishte, dhe mënyra se si aktualisht u krijuan në mënyrë laboratorike të tjerë e tjerë nuk mund t'i hyjmë kësaj pjese për vetë faktin sepse kjo ishte diçka targetuar. Ishte një element i ri viral i cili shumë shpejt u kthye në një pandemi. Por aktualisht që në fillimet e COVID-19-s të këtij elementi viral shkencëtarët ose më saktë sistemi shëndetësor nuk po kuptonte akoma se cilët ishin simptomat të cilët ky element viral perceptonte. Por me kalimin e kohës, duke parë parasysh personat e parë të cilët u infektuan edhe gjendja u përkeqësua, atëherë COVID-19 ishte një element viral që shkaktoi hipoksi ose hipoksemi, e cila është aktualisht rënë i nivelit oksigjenit në gjak. Dhe duke parë parasysh këtë logjik, kjo do thotë aktualisht që targeti ishin pulmonet e një pacienti. Pra, ajo që krijonte elementi viral COVID-19 ishte sëmundja intersticiale pulmonare. Pra, çfarë ndodh? Është një element i ri viral i cili aktualisht perceptohet me anë të dy rrugëve respiratore, me anë të gojës, gjithashtu edhe nëpërmjet rrugëve nazale. Pasi aktualisht është vendosur se siç e dim pulmonet e një pacienti përbëhen nga trakea e një pacienti, janë pulmonet të cilët ndahen në bronke dhe bronkiola, më pas një sjellje më vogël jetike ose kristal jetik që ne i themi alveola. Alveola është pikërisht një sjellje më vogël e cila është rendit nanometrik, pra mund të shikohet vetëm me mikroskop elektronik, gjatë të cilës bëhet të mundur oksigjeni ose më saktë oksigjenimi i gjakut dhe dekarbonizimi i gjakut. Pra që do thotë një gjak i papasur me oksigjen duhet të oksigjenohet që më pas të kalojë dhe të shpërndahet të bëhet disperse nëpër organe në mënyrë të tillë që të ruaj normalitetin e nivelit të oksigjenit në gjak, pra në qelizat e kuqe të gjakut që janë eritrocitet dhe kjo është responsabil për mirë funksionimin e organeve. Në rast të kundërt, nëse aktualisht do kemi një hipoksemi të thelluar të shkaktuar se duhet si rezultat i bllokimit të transferimit të oksigjenit në gjak, atëherë persona do kalojnë deri në gjendje akute, sa që mund të themi që mund shkaktojë edhe vdekjen. Kuptohet aktualisht që COVID-19 pasi është një proces që shkakton një mutacion gjenetik, sepse siç e dimë elementet virale janë elementet cilët posedojnë një material gjenetik në nukleinin e tij. Dhe pikërisht kur ato merren me anë të rrugëve respiratore dhe infektojnë qelizën e parë, pra po themi një qeliz shumë të vogël, atëherë ajo gjëja kryesore aktualisht që do bëj është metamorfoza e qelizës. Pra do tentoj që qelizën e shëndetshme ta rikthej në një generator ose në një biogenerator të elementeve virale nëpërmjet modifikimit të ADN-s. Pra çfarë ndodh? Segmenti i ADN-s i bashkohet ADN-s së qelizës dhe më pas sa qeliza pson atë që quajmë mutacion gjenetik. Një qeliz prodhon më pas elemente virale, pra vazhdimisht derisa kjo qeliz degradohet, pra shkatërrohet që e themi në gjuhën teknike, dhe më pas elementet virale të cilët janë prodhuar nga kjo qeliz normalisht do infektojnë qelizat të tjera. Pra është një progresion gjeometrik i infektimit. Pikërisht sëmundja intersticiale që krijon COVID-19 është fakti i rënjes së oksigjenit në gjak, e cila kjo mund të çojë aktualisht në rritjen e ndëndësisë gjakut, pra ne i themi ose infarkt miokardit. Pra personat mund të psojnë dhe infrakt. Pra, COVID-19 është lidhur gjithashtu edhe me sëmundjet kardiovaskulare, pra ose stimulon dhe amplifikon sëmundjet kardiovaskulare. Pra, nëse ke një diagnozë të shtuar, qoftë kjo jo vetëm në raport me sëmundjet e zemrës, po me çdo gjë tjetër, është edhe siç e kemi parë në fakt, po edhe nga kjo pikpamje,
ka tendencën COVID-i që të të rëndoj më shumë? Pa tjetër, sepse që përmëndëm më parë njëriju, ose më sakt pacientët, ose ne jemi që në njërzorët të cilët jetojmë antë elementit jetiki, cilë është oksigeni. Në që ofsa aksualisht, oksigeni bie në vlerat 90, pra përqind në nivel në gjakut, sepse në vlera normale, aktualisht oksigeni është 94 dhe 100, 100, shumë rallë mund shkoj. Por që në qofë sa aktualisht kemi një rënjë të oksigenit në gjak, do të thotë që kemi një mos funksionim të mire të organeve, sepse organet saturohen, pra indet, qelizat saturohen me oksigen. Çdo organ është i përbërë nga qeliza, dhe në qofë sa aktualisht oksigeni bie në nivellet jo të duhura, atëherë do shikojmë një malfunksionim ose një keq funksionim të organeve. Pra, COVID-19 është një virus i cili krahas sëmundjes intersticiale pulmonare, shkakton edhe sëmundje të adicionale. Pra personat të cilët kanë sëmundje shtesë, siç është për shembull fjala vjen sëmundje kancerogjene ose sëmundje kardiovaskulare, ishin target kryesor aktualisht të COVID-19-s. Ermand, kemi parë që shumë njerëz e kanë kaluar në një formë shumë të lehtë COVID-19-ën, ndoshta nuk ju janë dashur fare as antibiotik, nuk kanë pasur as temperaturë, thjesht e kanë kaluar me vitamina. Një pjesë tjetër ka pasur probleme më të shtuara. Cilat janë pajisjet që përdoren? Të ndalemi si fillim të gama më e lehtë e gjës, pra jo tek pjesa më e rëndë. Cilat janë pajisjet që duan? Atëherë, siç e përmendëm më parë, virusi COVID-19 i kthyer në një pandemi, tashmë aktualisht ne po bashkëjetojmë më tepër me variantet mutante të tij, pra të cilët janë sepse shpeshherë viruset pësojnë modifikime gjenetike dhe këto modifikime gjenetike quhen mutacione të primarit, pra të variantit primar. Po, të fillestarit, edhe kuptohet që COVID-19 në disa persona kaloi në mënyrë asimptomatike, që do të thotë aktualisht kanë një sistem imunitar të mirë, një sistem i cili aktualisht e përballon ose e mirëmban sistemin, elementin viral. Ka persona të cilët aktualisht kanë simptoma të lehta të COVID-19, të trajtohen një bronkopneumonia apo siç e kemi përmendur dhimbje koke për shkak të rënjes oksigjenit. Kemi persona të cilët e kalojnë në gjendje akoma më të vështirë ose në gjendje akute, të cilët patjetër duhet shtrohen në reanimacion ose në infektiv. E kuptohet aktualisht që kur u shfaq si element viral, pikërisht në sistemin shëndetësor u bë mund të përcaktimi pajisjeve të cilët diagnostikonin COVID-19, i cili ishte terapia me oksigjen, pra oksigjen therapy. Pajisjet të cilët diagnostikonin këtë element viral që shkakton dhe sëmundje intersticiale pulmonare fillonin pikërisht nga pajisjet më të lehta, siç ishte një oximeter, pra një pajisje digjitale me sensor e cila vendoset ose specifikohet në gisht më tepër në anën e majt, në anën kardiake, për të monitoruar aktualisht nivelin e oksigjenit në gjak. Pra niveli i oksigjenit në eritrocitet e gjakut tonë, pra në qelizat e kuqe të gjakut. Më pas aktualisht, pasi kishte rast aktualisht që niveli i oksigjenit binte pak për rreth disa minuta dhe më pas shkonte përsëri në normalitet, nuk kishte thënë që personat ishin të kontaminuar ose të infektuar me COVID, por mund vuanin nga sëmundje tjera, për shembull kardiovaskular ose sëmundje një pneumoni të lehtë ose pak sa të rëndë. Pikërisht në qoftë se kemi rënit oksigjeni në gjak, i cili mund të varionte nga një orë apo në vazhdim dhe ishte progresivisht në rënje, atëherë pikërisht duhet të merren masa, sepse rënja e oksigjenit në gjak do amplifikonte ose do përkeqësonte sëmundjet e tjera adicionale shtesë. Gjithashtu edhe një person që ishte i shëndetshëm tregonte që ishte i kontaminuar me COVID, edhe elementi viral po progresonte tek ky pacient. Më pas aktualisht përdoren edhe monitor pacientit, të cilët janë pak më sofistikuar se sa një pajisje oksimetrike. Monitori pacientit është një pajisje si spitalore, por mund të përdoret edhe në trajtim, mund të merret edhe në shtëpi për të parë aktualisht parametrat etike të një pacienti, siç është për shembull rrahjet kardiake, pra ritmi kardiak i zemrës, gjithashtu është SpO2 që ne i themi niveli oksigjeni në gjak, gjithashtu është niveli dioksidit karbonit, e cila monitoron rrahjet e zemrës, gjithashtu edhe një vlerë spirometrike. Ndjes, patjetër. Ti sapo përmendë që mund të marrësh në shtëpi oksimetrin, të masësh nivelin e oksigjenit e të gjitha. Pa. Ka pasur do të quaja edhe një lloj abuzimi ose ndoshta edhe për janë nisur për pjesën e mirë të në shërbim të sëmundjes duke marrë edhe aparatet të oksigjenit në shtëpi. Sa e rrezikshme është kjo? Siç e kemi përmendur aktualisht, unë edhe kam sugjeruar edhe në vazhdimsi këtë pjesë që aktualisht pajisjet të cilët të trajtojnë ose oksigjen terapia e cila ka të bëjë me trajtimin e elementeve virale janë
pajisje të oksigjenit që ne themi gjenerator ose koncentrator oksigjeni. Dhe ndonjëherë e kanë bërë edhe sepse nuk kanë gjetur, a? Ose pa, nuk i është ofruar si shërbim në pa, spital. Është bombula oksigjenit, i cili aktualisht është, unë nuk e kam sugjeruar asnjëherë pasi siç e dim një bombul oksigjeni është shumë rrezikshme, për faktin sepse rreziku më i madh i saj është eksplozioni ose shpërthimi për shkak se oksigjeni është një gaz i presuar dhe i konvertuar në lëng. Imagjinoni sa është trysnia pikërisht një bombulë oksigjeni dhe është e pasigurt të marrë në trajt ambulatore. Gjithashtu është edhe gama rënda aplikimit e cila janë respiratorët. Personat shkojnë në respirator ku gjendja e tyre shëndetësore ose elementi viral, qoftë me mutantët e tij COVID-19, ka shkuar në ato limite ku personi duhet patjetër në mënyrë mandatore të shtrohet në spital dhe të marrë oksigjen terapi me anë të respiratorëve. Gjeneratorët të oksigjenit janë pajisje të sigurta, që do të thotë ato ekstraktojnë oksigjenin nga ajri, e prodhojnë atë dhe e nxjerrin në kushtet e duhura, por e rëndësishme që të merren me rekomandim nga mjeku, reanimator, për vetë faktin se ai e përcakton në bazë të nivelit të oksigjenit se sa është asaj oksigjenit që do presohet në pulmone. Po edhe përdorimi nuk duhet të jetë nga vetja jonë, besoj duhet një profesionist. Ose duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Duhet të jetë shumë i kujdesshëm që mos shkaktoj probleme shëndetësore tek pacienti i cili është i kontaminuar ose i infektuar. Çfarë ndodh me gjeneratorët e oksigjenit? Gjeneratorët e oksigjenit janë pajisje të sigurta. Merren me rekomandimin e mjekut sepse mjeku është primari, gjatë të cilës vendos edhe përcakton gjendjen se sa është oksigjeni që do vendoset tek pacienti. Për shembull, një person i cili ka një rënje, ka një hipoksemi të lehtë që është 90 e ka oksigjenin në gjak, ai mund të marrë për shembull fjala vjen një vlerë të vogël 1 deri 1.5 litër në minutë për shembull oksigjen, kurse ato që kanë të ulur në mënyrë graduale duhet u rritet vlera. Kurse bombulat e oksigjenit siç e përmendën është janë të rrezikshme sepse personat mund të aktualisht të dëmtojnë manometrin i cili është vlera kalibrimit të oksigjenit që presohet. Dhe në qoftë se dëmtohet ajo, presioni është shumë i lartë që do u jepet pacientit në pulmone. Ajo mund shkaktoj rupturë pulmonare që mund çojë në hemorragji dhe përkeqësimin e gjendjes deri në risje të vdekjes. Po jo vetëm kjo, por bombulat gjithashtu janë shumë të ndjeshëm ndaj temperaturave. Nëse kemi temperatura siç ndodhi rasti në Tetov i spitalit, ku për shkak të bombës oksigjenit pati një shpërthim i gjithë spitali modular COVID, pra janë shumë të rrezikshme ose duhet të përdoren në kushte shumë të sigurta. Respiratori më pas është faza e kaluar të gama që është pak dhe më e rëndë që janë respiratorët. Çfarë janë respiratorët dhe si funksionojnë, si e trajtojnë? Atëherë, personat të cilët aktualisht në fillimin e vitit 2020, kur pandemia ishte, kur pandemia u përshkallëzua, do më thënë dhe efekti karantinimit ishte për të studiuar dhe për të parë se cilët ishin simptomat që elementi viral shkaktonte dhe karantina gjithashtu do të thotë që të ulej në përmjet distancës niveli i kontaminimit, sepse numri i pacientëve u shtuaj shumë sa që u ezauruan gjithë spitalet. Atëherë, personat të cilët kaloshin në rënd në një hipoksemi shumë të thellë, pra të cilët niveli i oksigjenit u binte nën 70, atyre më një herë u bënte dërmandit, i themi, ose rekomandoi shtrimin në spital, pra tek reanimacioni ose tek spitalet infektive. Për vetë faktin sepse aplikohen këto që një themi ventilator reanimacioni. Respirator ose ventilator reanimacioni, të thënë shqip, për gjithë publikun është si një mushkëri artificiale. Në qofë se një pacient mushkëri artificiali ka dalur inaktive, pra nuk funksionon më. Atëherë është respiratori i cili luan rolin e ciklit spirometrik, frym shkëmbimi, pra frymarrje dhe frymëzirje, pra është një mushkëri artificiale. Siç është dializa, e cila është një veshkë artificiale apo ekstrakorporale që është një zemër artificiale kur bëhen kirurgjitë kardiovaskulare, respiratorët janë gama rënd që luajnë rolin e pulmonëve ose të mushkërive, pra frymarrje dhe frymëzirje. Në rast se një person mushkëria e tij është e zauruar totalisht, që të mbash gjallë një pacient ose një person në një gjendje të tillë kritike, duhet ta aplikosh respiratorin. Në raport me dijet edhe me njohuritë që kemi pasur shumë më pak më herët, ndoshta pak më shumë tani në lidhje me Covidin, a mendon se jemi në një moment, le të themi, pak më të qetë nga pikpamja psikologjike, sepse nga dita në ditë mësojmë më shumë dhe kjo na jep më shumë qetësi. Ishim në një lloj paniku, po edhe në një lloj terri informativ 2 vite më parë, kur nuk e dinim se çfarë ishte COVID-19, jo se sot kemi në një informacion të vëllatarshëm në raport me COVID-im, ama kemi më shumë nga ç'kishim. Po, kemi më shumë informacion. A na jep kjo më shumë qetësi? Si që përmëndëm aktualisht, unë përmë përmledhë në pak fjalë, COVID-19 shkaktoj në rrath parë dëm shëndetësorë, pra një krizë shëndetësore, ku të gjithë sisteme spitalore u ezauruan, gjithashtu dhe ishë një impakt shumë rëndësishëm, jo vetëm për sisteme shpitalore shqiptarë, po të ato global. Shkaktoj gjithashtu një recesion ekonomik, pra dëm i madhë ekonomik për shkakt element viral, gjithashtu edhe një stres psikoneurotik,
Pra, çfarë është stresi psikoneurotik ose stresi oksidativ? Rritja e nivelit të hormonit të kortizolit, hormonit dëmshkaktues në organizëm. Hormoni të stresit. Hormoni i stresit. Kuptohet aktualisht që deri tani njerëzit janë ose më saktë qytetarët janë më të qetë psikologjikisht sepse ne po bashkëtojmë elementet mutante të këtij. Por elementet mutante në aspektin biofizik ose në aspektin biogenetik ose të inxhinierisë biomjekësore janë më të lehta potencialisht se sa primari. Pra primari është gjithmonë më agresiv se sa elementet mutante, sepse elementet mutante janë ato që pësojnë mutacione gjenetike gjatë kohës, për shkak të kondicioneve natyrore edhe të tjera. Por unë dua të rikthehem pak edhe ke pjesa respiratorëve përsëri, që janë pajisje, të cilët aktualisht funksionojnë në dy modele ose në dy mënyra. Mënyra më e lehtë kur personat kanë një rënje të oksigjenit të gjak, por mund të marrin edhe vetë frymë. Pra oksigjenin me anë të maskës e moderuar, le të themi. Po, e moderuar me anë të maskës nazale dhe nga gora që ne themi CPAP, pra një presion pozitiv oksigjeni, gjithashtu edhe me anë të gama më vështirë ose moda ose mënyra më e vështirë e funksionit të respiratorëve, tubi endotrakeal. Është procesi kur një person ka shkuar në fund fare, gjendja shëndetësore shumë e keqe, hipoksemia është në shkallën shumë të lartë, aplikohet tubi endotrakeal, i cili vendoset në trakeën e një pacienti për t'i presuar ose për t'i dhënë atij oksigjen në mënyrë artificiale. Është situata më e vështirë në periudhën e pandemisë, do unë si inxhinier biomjekësor që instalova pajisjet mjekësore, kryesisht ventilatorë të reanimacionit, është një periudhë që ne do ta rikujtojmë gjithmonë. Një periudhë shumë e vështirë që është e ngarkuar emocionalisht, përfshirë dhe frikën brenda, sepse u përballëm me një element viral që shkaktoi dëme të mëdha si psikologjike, humbjet njerëzish, gjithashtu edhe vështirësi nga gjithë anët. Për të kaluar pak, më fal, për të kaluar pak nga ana edhe nga ana teknike. Pa. Sa vështirë ishte instalimi, sepse janë respiratorë të rinj, edhe një smundje e re, sepse me sa di un, intubimi duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Pasi një gabim i vogël mund të shkaktojë edhe jetën e pacientit, edhe si ka qenë trajnimi ndoshta i stafit mjekësor. E kuptoj. Në Shqipëri janë përgjithësi aktualisht ka mjek shumë të aftë, të cilët janë i perceptojnë gjërat shumë mirë. Madje unë jam aktualisht shumë i ekzaltuar nga mjekët e rinj të cilët dalin ose mjekët pra studentët të cilët bëjnë atë stazhin, të cilët i janë të periudhës të teknologjisë dhe i perceptojnë më shpejt gjërat. Kuptohet, në të gjithë botën ekzistojnë pajisje të cilët nuk janë dhe aq të reja dhe pajisje gjithashtu të reja, aq më tepër po flasim edhe për vendet e treta të cilët ka pajisje edhe të reja edhe të vjetra. Kuptohet, ka respiratorë të cilët janë të një teknologjie shumë të lartë, funksionojnë në sistemin IT-s me një software që quhet Linux based, pra me touch screen, por që duhet të jenë shumë të kujdesshëm sepse është me shumë protokolle. Mjekët kuptohet, të cilët janë pak më të vjetër, e kishin pak më të vështirë procesin e trajnimit, sepse do mësoheshin me një teknologji të re se si mund të aplikoheshin modat e respiratorëve, kurse aktualisht mjekët të cilët ishin të rinj ose të cilët ishin praktikantët në reanimacion ose në infektiv ishin më të perceptuar, i kapnin gjërat më shpejt si rezultati i moshës ose informacione periudhës teknologjike që po jetojnë. Pa. A kanë më shumë informacion në momentin që flasim, jo vetëm mjekët, por edhe profesionistët e tjerë që merren qoftë edhe nga kjo pikpamje, nga pikpamja bioinxhinierike me Covidin. Ndihem pak më të informuar, sidomos duke pasur parasysh që po shohim rishtas dhe dita ditës edhe një sër studimesh që vinë hedhin dritë mbi Covidin, mbi të gjitha mbi të shëruarit, mbi mënyrën se si progreson ose si evolon gjëja. Shqipëria aktualisht edhe vendet e treta, po Shqipëria është një vend që aktualisht nuk i njeh si term. Teknologjinë bioinxhinierike dhe biomjekësore, sepse janë terma shumë të evoluar. Unë faktikisht jam inxhinier fizikant dhe jam profilizuar në master shkencor për bioinxhinieri, por që është edhe një pasion shumë i madh që aktualisht të funksionosh me mjekët, sepse një inxhinier biomjekësor nuk konsiderohet një inxhinier që të marrë kaçavidin të instalojë një pajisje, por komunikimi me mjekët duhet të jetë shumë simbiotik. Pra dhe ne duhet të marrim informacion, pra, ose më saktë duhet të kemi njohuri në bazë të protokollëve si punojnë. Gjithashtu edhe ata. Pra një komunikim ku unë të kuptoj gjuhën teknike, shkencore, mjekësore, gjithashtu edhe profilin tim. Pra është diçka që bëhet me pasion. Kuptohet, siç e përmenda, trajnimi i mjekëve në përgjithësi në këtë periudhë ishte i vështirë, sidomos edhe procesi i intubimit që është proces shumë i ndërlikuar dhe kërkon një kujdes dhe një mënyrë restrikte aplikimi shumë të madhe. Pra nuk mund ta bëj dot çdo kush. Absolutisht, një person ose një mjek reanimator dhe anestezist reanimator, i cili është i trajnuar mirë, është ai ka
autoritetin total që ta aplikoj mënyrën e intubimit me tubit endotrakeal. Po mirëmbajtja e këtyre pajisjeve është e vështirë. Mirëmbajtja nuk është pra të vjetra, se ndoshta të reja të E kuptoj. Pajisjet në përgjithësi si të vjetra si dhe të reja duhet të bëhet ajo që ne i themi në gjuhën shqip koalidim, ose më sakt ndrim të pjesëve të konsumueshme, sepse nëse nuk kemi aktualisht një mirëmbajtje kur përcaktohet nga prodhuesi, atëherë i bi që kemi amortizime dhe nuk do jetë shumë efektive. Pjesa e, domethënë, e aplikimit të teknologjisë pajisjeve mjekësore. Por gjithashtu edhe kompanitë farmaceutike u përballën me një situatë sepse kuptohet krahas pajisjeve mjekësore, edhe medikamentet janë të shumë të rëndësishme, sidomos antibiotikët të cilët përdoren në pjesën e reanimacionit që merren me atë inhalimit, domethënë, ose me anë të nebulizatorëve nëpërmjet rrugëve nazale gjithashtu edhe të gojës. Pra ishte një impakt shumë i vështirë i kompanive mjekësore, gjithashtu i kompanive farmaceutike dhe totalisht sistemi shëndetësor. Tash më jemi pak sa më të qetë për shkak të mutacionit që po përjetojmë dhe shpresojmë që vitin tjetër kjo të jetë e zauruar dhe të jetë rikthyer si një grip i zakonshëm. Nëse do të kishim pasur më shumë informacion, si që kemi tani, a do kishim shmangur fatalitete nga Covid-i, edhe terapi të rënda të trajtimet? Unë mendoj aktualisht duke pasur, parasysh ishte një element i ri, ideja është që guri kilometrik për së rritë ishte shumë i gjatë, sepse Covid-i është dependencë e sistemit imunitar. Me qenë se globalisht sistemi imunitar i tufës, si që themi në koncept biomjekësor, është arritur, do thot që vetë qelizat të bë dhe limfocitet e mbajnë në kontrol të elementin viral. Kurse vaksinat të cilët u inventuan, të cilët akoma, dhe më thënë, kanë rezultat pozitiv, por që fakti që u inventuan ka i shpejt për të përballuar një emergjensë, do thot që mund të dominojmë më shpejt këtë element viral. Ermand, falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Ishte kënaqësi shumë e madhe që isha pranë. Uroj që të të kemi në studio të flasim për gjëra më pak të trishtueshme se sa COVID-19. Do jetë kënaqësi shumë e madhe. Edhe për evolucion më të madh të inxhinierisë biomjekësore. Do jetë kënaqësi shumë e madhe që faleminderit shumë. Isha mjaft i vlerësuar. Kënaqësi. Ne kemi ndërprerje dhe rikthehemi pas pak.